Naim Pejën është lojtar shumë i fortë. Po bre, po s'ke nevojë me më gjujt avion, vetëm i nis njerëzit. Po, do t'i nis vlla jot gjithë Ja, rob. ja, jam smur me helmi ushqimi. Po ai është pesha jote ai çuni apo O pesha ime. A jeni të dy kështu të mëdhej, se s'lejohet kështu kur. Si gjynaf mër gjynaf, mos thoni gjynaf për këto që janë të shnoshtë mër burse i qira, po me hëngë ashtu kot kot di ai. Për çka gjynaf ne? Po me hëngër është kullaj, kap aty kallas, yp, yp, yp. Diga gjynaf, pse gjynaf? S'është pa bukë. Bravo, si ato që të mësova unë rinor. S'është pa bukë se i qitë rob, gjynaf Jo, janë. mos jam lodh për zot. A e vlla, bë 10 cop, mos e bë dembel. 15 për ty. 10, 50. Ai Shiko bën çka i kam 15 mësuar. bomba. që. Për zotin është aktiv, bro. Do e bëj gjuajt. Tu lart, apo kush? O Se si, se bëni një me një me njëri tjetrin live, bro. unë me këtë. Ja, ja po e bëj follow, po ky hyn live me ato hasmit të mi mër burrë, edhe është çik problem. Jo për zot. Ko ke ose? A hyn live me ballin ti? A nuk do himo. Po s'ka gjë se bali fansi ime është. po. Është Unë dhe e bëra imi, të famshëm. është dhe imi. Po është ti e ke bërë të famshëm, me rob shtëpie, po je mos mirënjohës. Një, Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, merr frym, merr frym, ma me nga vash, merr frym. 12, 13, 14, 15. Merr frym, vlla, merr frym. Ti, O vlla, ndalo, ndalo se na e erdhi vala deri në Shqipëri. Mirje. O Ai bisha, je shumë peshë rëndë rinor, ndihem val deri në Lushnjë, vlla. po jam Tiranë në Guç. Na në Tiranë, harrova. O Rinora, bën seksin e herë vllai? po, Thuj pasha Allahun që bën seks. ja nuk bëj be si gjona. Po mirë, Ja, thuj. është muslimanë, vlla, nuk bën ato. Mirë, mos e udhëzime. beton Allah, beto për shembull në kokë të ballit. Për kokën e ballit po. Që bën seks. Qa lloj pozicioni? A, s'kallzoj. Ha pash familjen kallzon. Vdeksh pa ha mër burr se për po këtoj Na, gjithë. ti duhet ta pyesje, a e shikon dot, a e shikon dot shokun? Pa i duket që është, ai duket që është diçka për guç, ai s'ka nevojë me pa hiç veç me menje, di se ku e ka. Po kush? Ja, vlla. Tash i do të bëj dhe një pyetje tjetër. Musliman, s'kam qef kësi llafe. Po mirë, atë gjithë edhe unë musliman jam vlla, po janë një gjë që gjithë, ja, është një gjë që gjithë e bëjmë, a kupton? Nuk është se po shpikim, s'po i hym kujt në gjynaf. Tash i të bëj pyetje kur i bi me dorë, a e kap kështu? A e kap kështu me tre gishta, kështu me dorë apo me të dyja? Për zotën vetëm me një dorë. Po kështu, me dorë të plot apo me këto tre gishtat kështu? Me dorë të plotë, vlla. Pa ja se jetë urrejt tash se i qive rob. Me rob shtëpie jo, ai që ka shumë pozitiv, do e fus live gjithmonë. Ky i shim pulët, po s'ka lidhje edhe unë i kam shi pulët. Qa lidhje ka? Jo, vetëm një gjë ta din ata. Kur rinori ka pos miliona lek euro, këta s'kan di çka o TikToki. Unë 2021 jam bo milioner. Qa thuar? Po për zotën, 2020-2021 kam fitu Po ajo, 2.5 po ajo milion. shkolla që kishe hap rinor, e ke hap me vërtet? Po, Ka hap shkollë për fëmijë, vlla. Shumë mirë dhe mashallah, Zoti ja bëf marrë Apo mirë. po Ej, mashtron se je pak mashtrues ti. jo, pa jo, duket ai që është i sinqert. Po qa interesi ka ai me na rrejt ne? O, Rinor, a ka mundësi të ma tregosh o vlla se jam kureshtar, se kam 2000 veta live dhe du me ditë njerëz, se po thojnë gjithë bravo, bravo, me rob shtëpi. Si e ke bë milionin e parë, si i ke arrit lek, si i ke bë? Me vjedhje. A ke hynë për shtëpia? Po, Është si panda, vlla. Ke pa pandën ti ku ngjitet lart? Ja ka qi familja. A ke hy kështu lart nëpër ballkone? jo mër direkt në derë. Si, ke hy në dera? Nga dera. I njeh shqipët nga një viti. E njoft ca me rob shpije. Nuk e di a ke një London. London, London. Kush është ky Londoni? Fute këtu, a ka TikTok? Kush është ky? E, Londoni është. A ka TikTok? Thirre fute herë këtu live. A ke një për 53-shin? Ça janë këto më vëlla? Nuk ka zënë helmi mushimi njerëz, po këtu në Angli nuk t'japin as surum, është keq, vëlla. E. A më ti drejse më shmene. O, o, Rinor, po të bëj pyetje, po nuk është ofenduse, po është pak kështu si banale si pyetje, se kam i shoqe, po është kokra rruspis kjo, i provokon gjithë çunat, edhe më thot mu, o Gre, thot pyete pak Rinori, thot, a e ka frikë karin? A kam frikë kan? A e ke frikë karin? Frikë karin? E. E ka se është musliman vëlla, s'do të vejë në xhehenem. Prandaj s'do me bë sine. Futem xhehenem. Pa e ke frikë ajo? Po e ka se s'do të bëj sine vëlla. Nuk e kam frikë sepse unë nuk jam as i tipi. Jo, jo, o vlla, nuk po pyet a je tip ashtu apo si je, se të gjithë nuk jena tipa, po thjesht gjëja e parë që të vjen mend, a e ke frikë karin ajo thot. Nuk e kam frikë se nuk jam as i tipi. Se ke frikë karin, i del ball për ball. Ma ke fut me rëmshnie. Jo, ta ka fut kjo, jo unë, shpuk. O, qa më Tu bëri, përplas kokë për kokë. o, qa më bëri ky mu. Që e ka çun pozitiv çuna rinori, unë ja Kos. bërë, po ta bëj follow. Kam kos vëlla. Faleminderit. Prit, Edhe, E bëra vëlla, e di si e kam nxjerrë. o Rinor, ma thuj pak kush ka qenë vjedhja jote e parë dhe shuma jote më e madhe që ke grabit në një vjedhje. S'kam grabit shumë. Po kush ka qenë shuma më e madhe që ke grabit me një vjedhje që ke dalë edhe e, vjedhja jote e parë, a e mban mend? Qëre, për 1000 euro mi vjedh është haram. A, për 1000 euro me i vjedh është haram. Po, për mi 1000. 1000 euro mi vjedh s'është haram. Po pse? Ma ecën haramin e o Rinor. Hm? Pse është haram me një mbi 1000? Të pse, shiko, e ke parë, Rob shpije që e ka që e ka që e ka musliman tamam për zotin, që e ka ke parë kryeministrat si vjedhin, pse mos mi vjedh na këta që na korruptojnë, e këta që na marrin gjona. O Rinor, shkove ti për shembull hyre te i shtëpi me vjedh. Okej. Shkove vodhe kapet kufën me lek, nuk e ke numëru mirë. I shef te shtëpia janë 1100 euro, ke marrë 100 euro më shumë, ç'a bën? Ja I kthej. jep sa të kaj. Ja kthej. Ja kthej thot çak. O Rinor, kishe hap shkollë me vërtet? Për zotin po. Kishe hap shkollë për fëmijë? Fëmijë. Apo e kishe bërë me AI? Çka është AI? Kështu që i bën ato me gënjem. Chat GPT? Po, A, nuk e kam të instalu ma. Ore sa cigare ke pirë deri tani 5 cigare bra. Po gul, cigarja, cigarja është mirë për shëndetin, kush nëse pi cigare nuk shëndoshesh. Du me fillu dhe unë. O Guç, Se pi duhanin ti ama krejt. bëni avon se më duhet Një të sekond, dalë unë s'pi as cigare, guç, as alkool, as drogra, as... No, no, as i gjë. Jo, Kur Do si të ka ka pa live ndonjëherë apo ishin skema kur tregojnë ndonjë karamele? Jo. A, kur tregoja karamele, kështu me gjë. Guç, Grez, Jo, kur si kam pi, kur. të munin e qitë në njeri ka unë me mësu për du faleminderit. Se unë po dalë me lulojën. O, Rinor, me që do shkosh te loja, atë vit rri me ty aty live sa të mbaroj loja dhe dalim prap? Po mër, hajde. Po rrini bashkë çuna, vazhdoni. Po prit o Guç, hajde rrim, hajde ikim të tre, ta shohim. Këtë këta dy të lozin e të rrim t'i shohim. Ku po gënjen në vëlla është mashtruese ça loje. vëlla. A s'ke pik. Mirë, thirre edhe lojtarin, fute herë këtu lojtarin ta shohim. O, na iku. I lezetshëm ky. Dje më nuk e me heq mendjen. Kë? Ça ça je tu bo ti? Ka zënë Helmi Mushimi, o vlla, tërë natën edhe më vreu, vlla. Pse? Se di, bro, çdo herë kur ha jashtë, kur gatuaj nga dora ime jam okay, kur ha jashtë, o vlla, se di ç'ne. Po nuk e ke nga ajo ti vlla, ndoshta të bën alergji në gjë që ti porosit jashtë. Një nga ato gjërat që mund të kenë këto që poros, porosit, për shembull një lloj salcave i gjë, ndoshta të bën dëm ty. Se di, vlla. Po këtej është edhe vështirë me marrë um, surum, se është si andi. Do të presësh 5 orë para se të shikohesh. Okej, Guç. Ik vllai, gjona prap mirë. Ku do vesh, a ta bëjmë një lojë? Hajde. Po ne ne s'mana për lojra, se di për ty, po unë. Hajde herë ta shohim. Se je bërë i fortë, po. Ja, ore, s'jam për lojra unë. Ku luajm në herë unë. Më fanë edhe banane, fruta janë nice. A thu, a thu të ka të helmon e njeri kështu me ne ushqime gjë ajo? Ma bën një hamburg të... Shife çik ça bëj unë, falë se ndërpreva, shif ça bëj unë. Kurrë nuk e pi më kafet nëpër lokale, nëpër filxhane, nëpër gjë se i ka marrë tmerrë, por ças po bëjnë, thonë hajde më tallim kari me këtë i bjeri të fikët në lokal ta nxjerrim video. Po, e pe ça i bën një gocë angleze këtu da, um, ditën e ditë, natën e ditëlindjes. Jo. 18 vjeçe sa u kthyeti vajti doli në, um, një natë me pi birrë në klub. Një kokë, vo, një lëng vogël i hovi dikush o vlla në gjendje akoma. Po Qa akoma, thua? akoma nga 3 muaj në akoma vlla. Nuk truri u blloku komplet vlla. O vlla, ti mos dil kështu mor burr nëpër vene që si njeh ose ku dëgjon se me rob shtëpi e çofin e rob janë djallëzum janë për me i qi rob në pjell mor burr. Po Ti do edhe në gjë. 24/7 o vlla tek punë gjithmonë. Ore Ku them nëpër s'dal? po them po e din ato që s'kan çfarë me të bëhet ty për shembull të ka greca i naty. Hmm? Konte njeri që ti mund të marrësh ushqim të shef, ai thot sa lek do na kur të vi ky thot futi në gjë mrena ku ti gjë. Na, po ma nuk janë njerëz të keq ashtu nëpër, sidomos Shqipëri vlla nuk lozi me bukën. Shqipëri me i qi rob ta fusin minën poshtë krevatit me pas mundësi. Në ushqim? Në Shqipëri i qin rob në ujë, ku të kenë mundësi me ta ngul ta ngulin, ku me të vrap m, pa gjurmë. Edhe andej në Angli, kudo që të jetë. Pse i ka ndodhur ndonjërit kështu apo jo? Ças, ças ke ngju o vlla, e ke seriozisht, ku me pas mundësi them mër burr. A e pe çka kishte bën njëri 15 vjeç? Kishte lidh nanën te hekrat e qenit. Ja, shi ça thot kjo Ami, ka shumë raste thot. Po mër burr, po e di ere. E di mër që ka shumë raste, po për atë i them Gucit, se Gucci për shembull i menon të gjithë si vetja. Po plak, edhe unë t'jem, logjikoje pak, edhe unë t'jem. Na, Nuk ka grec, mundësi unë të eci me, me shkollat që jam mësuar eci me diçka tjetër, vlla, që po e shkruaj të shkruaj. Kur nuk ka mundësi unë me kap Gucin, në rrugë jo, në shtëpi jo, drejt për drejt s'ma man, do gjej mënyrën unë, o do i vej tritol poshtë makinës, o do e helmoj, o do i prish ashensorit bjeri me gjithë ashensor, o, a kupton çfarë them? Do i gjejnë O çuna, bëni pak like më burr, bëni çik like, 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 like. E vërtet, po e vërtetë se s'them kot unë më burr. Po jo, grec, më ke pa shumë filma, vlla. Mirë, vlla, mirë. Ke pa Mirë. A e filma. di ç'a bën Kozaku kur del me nej venere? Mm. Pyete, del sa para se një makinë shtrihet kështu shef poshtë mos i kanë vënë ai tritol e gjë është bë me goditje. Po është 2026, a, vlla, më nuk ka nuk bën dot krime pa u kap më, vlla. I Mirë, di. po. Si ërës bën dot, a ke pati ç'a po bën këtu në Shqipëri o gush, mos i qiro këtu vra për ditë, për ç'a po shkruani rip fajri? Për ç'a po shkruani rip fajri? Nuk e di, o, vlla, unë e di, mua jeta më ka vajt shumë kështu burgje, krime, po provoj sa më shumë me jetu jetën si djalë normal. Nuk, nuk, E vështirë o gush, e vështirë shumë është tash i për me. zotin, heci ditë për ditë. Heci nga një orë ditë, vlla, dal vetëm, i ki nëpër parqe. Andej jashtë ku je ti, andej jashtë ku je ti është mirë. Po në Qysh Shqipëri, mirë, vlla, brenda një jave ndodhën 7 vrasje këtu 5 minuta larg me. jo jo, du të them për ty si person Një, ose si një rast. gjë ta them, vrasjet këtu nuk janë si në Shqipëri që janë të llogarisë. Këtu janë momente çasti, momente O Guç, Nëse ti po thu i ke momente gjaknxehtësi, kur janë njerëzit nxehtë, gjaknxehtë, nuk janë si Shqipëri të llogaritura. Këte jashtë shtetit janë momente që bëhen me nerva, i hum situata jashtë kontrollit, po në Shqipëri është më ndryshe. Ça vendi është ky? Ky është Angli, mër bro. Këtu mund të ecësh e ka shpatën 13 vjeçari, vëlla. Vëlla janë bërë shumë të këqij këta fëmijët e sotëm, mër bro. Nuk e di pse, po janë bërë shumë të këqij. Po unë grec provoj ta jetoj jetën sikur nuk e di, kam qejf t'i largohem asaj botës, po. Ke qef Gush, po tash si largohesh dot më ti se i çik je bë personazh, i çik njohin njerëzit, i çik kështu e kupton dhe e vështirë shumë është. Unë si me duat e mia, vlla, lutem ditë për ditë dal. Qa bashkë? Por po. Çe do të lekë, vlla, të rrish izoluar mos dalësh dot. Keq e kanë, për zotin e kanë shumë keq. E kanë Po së fundit kam kam menduar me gjetë punë, vlla, 100 200 pound dita. Vetëm që të jetoj jetë normale, qetësi. E vështirë është tashi për ty e për mua e për tjetrin, edhe unë du me punu, po është e vështirë, s'len njerëz të rehat, bëjnë video, të shajnë, degenerojnë, nxjerrin nëpër rrjete, nxjerrin. Po vlla, njerëzit shajnë, po Shajnë, shajnë, po tashi ta bëjnë më keq e kush. Unë unë e di karakterin tim, ballë për ballë në fytyrë nuk më vin dot shumë njerëz të më shajnë. Po nuk vinë, er, nuk vinë, dakord jam, Edhe po kur kam provuar, edhe kur kam provuar me bë gjeste me injoruar, ja ja kam nxjerr situatën jashtë kontrollit, vlla. Nuk jam tip që rri aty o më fal. Po. Po, problemet se janë të mira. O Guç, dale herë të marrin vesh ça u bë me këtë karin, pse thonë të rip fare, rip fare. Prit, Kush? di se ça thonë të dëgjoj, kapën farin, thonë e rrafën live, rip fare, rip fare, për shkruaj mos e kanë rraf. Prit dalim herë në Ja, qarkullim okej, unë ja kaloj marrin vesh. shkupën. Hajde. Qa ka ky ore drejt, qa ka ndodhur? Sa rap të shtëpi, sa çuni mirë ka qenë fare ta merrte gojë direkt.